Me vendodhjen e ti mahnitese në Sharm El Sheikh, Rixos Premium Seagate ofron një vend pushim luksoz me pamje nga deti kuq vezullues. Rixos Premium Seagate ofron dhoma dhe suita elegante me qasje të drejtë për drejtë në plazhin privat, si edhe zona të ndryshme argëtimi. Për të veshlit tuaj, ky resort është një botë plot me ngjyra dhe lojra, me një aquapark gjigant ku do të mund të përjetojnë parada emocionuese garash, shfaqje, aktivitete sportive dhe argëtimi për të sfiduar mendjen dhe zhvilluar aftësitë e tyre sociale. Nisuni në datën 5 korrik dhe pushoni nën konceptin all inclusive për 1259 euro për person dhe shijoni luksin e ndërthurur me relaksin si asnjëherë më parë. Telefononi në 069 70 13 13, klikoni në vas.al ose kontaktoni me çdo agjenci Vas Member për të rezervuar vendin tuaj. Pushimet marrin një tjetër kuptim tek rrjeti i resorteve Rixos. Join us, love us.